Dhe jam mirë se vini sërish në ditë pas dite. Nëse ju prezantojmë Eneta Çakëri, ju me siguri specialiste marketingu, ose më mirë të themi një vajzë e cila ka fituar medalje të artë. Dhe madje në momentin e diplomimit të saj në Greqi, ajo ka marrë edhe një simbolik, një honorifik nga presidenti i Greqisë në atë kohë, në momentin e diplomimit të saj. Shpatën e kalursiake, pra që shpata e oficerëve, po. Dhe ju me siguri që nuk e njihni nëse e prezantojmë kështu. Jo. Po nëse themi Ida's Patience, ajo vajza që ka blogun e ushqimit, me siguri që ju shkon goja lëng të gjithëve, dhe këtu e famshme e bërë ndoshta VIP për pitet e saj. Nuk ka njëri që nuk ka dëgjuar për pitet e Idës dhe ne ka sjell këtu në studio. Mirë se erdhi në Ida Çakër. Nuk e di, më mrezor, po rezistoj. Është vajza që nuk guxon të hapim Instagramin, se në vend që të dobësohemi, do shëndoshemi. Unë sa herë që shoh postimet e Idës, vetëm një pastirm kam koment, dua, dhe unë. Por çfarë ndodhë kështu më Ida, po pse një ditë vendose dhe kuptove që marketingun më të madhë që mund të bëje, e kisha me vetën tënde dhe me pasionin tënde për ushqimin. E vërtet kjo, si kisha menduar. Ja, po ta them unë. Po pra. Sepse food blogger në fakt nuk është tamam një profesion. Ne ashtu jemi njohur nga marketingu. Food blogger nuk është tamam ideale, ajo pyetja që i bën një vajzë dhe i thua, ore, çfarë do bësh kur të rritesh, një food blogger? Jo, sepse ti ke investuar në marketing, në menaxhim dhe në format të tjera shkollimi, por me sa duket, profesioni jot në kohë të plot, investimi jot personal tani edhe në televizion, është pikërisht këndi i gatimit, ajo blogu jot i gatimit, sepse blog nuk është më asnjë fjalë shqipe, por është një fjalë që duhet patjetër ta përdorim të tillë, se nuk ekziston një fjalë shqipe, është një fenomen botror. Është një fenomen botëror, e vërtet, por blog tamam është nëse ti ke një web. Mm-hmm. Dhe ai webi quhet blog, ndërsa në Instagram që gjithë ne që jemi quhemi profile. Dhe kur themi ku mund ta gjej këtë recetën, po, shko tek profili im. Sepse blogu është www.idaspecials.com, ai është ai quhet blogu. Pse me ushqimin, Ida? Cila është lidhja jote me ushqimin? Po, pse me ushqimin, po pra aty. Pse me ushqimin? Në fakt, unë e kam thënë gjithmonë që ëndra ime ka qenë të bëhesha stiliste kur isha e vogël dhe pikturoja, stiloja rrobat. Në momentin pa të intervistuar. Urdhro? Do të kisha intervistuar unë të pjesa e fashionit. Okej. Dhe stiloja. Edhe stiloja dhe dëshira ishte që të vazhdoja për stiliste, mirë po ishte e pamundur që ta gjeja atë shkollën e shtetit, sepse jam edhe çike madhe në 2002-shin nuk është ekzistonin në shkolla të mirëfillta dhe jashtë kisha pak të vështirë. Kështu që vazhdova atë shkollën që vazhdova, shkollën ushtarak, ekonomikun, dhe pastaj zgjodha marketingun që ishte dega më pjesa më kreative kur flasim për studimet në ekonomik. Dhe gatimin e kam patur gjithmonë që e vogël, duke qenë se dhe mami gatuan, dhe që e vogël kështu rrita, duke gatuar, duke parë, domethënë është një kulturë që merret që në fëmijëri, nëse shikon dhe nëse po pra nëse po edhe nëse të vendos gjithmonë që do bësh këtë, do ta bësh kështu si të mund, do të shtosh të kështu të vazhdohet. Edhe pastaj jetesa vetëm. Po sigurisht që në mosh 18 vjeçë të re në Greqi, megjithatë jo domosdoshmërisht, sepse do un kam jetuar që 18 vjeçë vetëm dhe në fakt nuk kam mësuar të gatuaj kaq mirë sa ty. Gatuaj në një herë për qejf. Po, kështu ka ishtë në mënyrë të dedikuar dhe të përkushtuar dhe të sakt, sepse te ke fundit ti nuk po i shërben më vetën betës tënde, apo familjes tënde. Ti po jep receta dhe po jep këshilla për mira dhe mira ndjekës të cilët i shijojnë, i provojnë, tentojnë, i gatuajnë. Dhe si duket ky trend, si kanë qënë fillimet e tua dhe si e rritet i audiencën tënde për të mbritur këtu ku je sot? Fillimet e mia, unë kam nisur të postoj, të bëj fotot edhe t'i postoj në Instagram, në Facebook në fillim, i bëja fotot, i mbaje, i nxira në Facebook, mirë po më duke i pak sikur po shisja mend që shiko çfarë gatuaj unë, shiko çfarë ham ne. Edhe pata këtë problem deri në 2017, 2018, dhe aty vendosa që dhe faqen time të Instagramit ku postoja, po e kisha profil personal, ta ktheja në një, të ndryshoj edhe emrin, edhe ta kthej në një blog.
Dhe fillimet ishin kryesisht në atë kohë bëja palestër, ushqim të shëndetshëm, gatuaj shëndetshëm, bëj foto të lezetshme. Edhe audienca nuk është se kupton. Kapi majat e veta. Kupton. Postoj një ditë e vezë të skuqur, Ida, me domate dhe me kastravec. Dhe mori. Me salam të skuqur, me salam të skuqur. 600 saves. Do me thëmë. Do me thëmë. Qesh me këtë gjithë, sepse në fakt, Ida është vërtet shumë e apasionuar dhe shumë e kujdeshme në mënyrën se si ndërton recetat e saj. Me gjitha të duhet jemi të gjithë sinqertë që njerëzit tek e fundit kanë nevojë edhe për ato gjërat e thjeshta, kanë nevojë edhe për përditshmërinë, kanë nevojë edhe Po mirë, nuk kishte nevojë për save veza e skuqur. Çfarë gjen aty? Jo, ishte veza e skuqur në pjatë, në fakt më e forta ishte që më kërkoi më shoq që do të bësh një gjë të shpejtë, tha edhe ti çka bën pivës të skuqur dhe unë atë bëra. Dhe më thotë, nuk do t'i bësh foto, kujt mi t'i bëj, thashë, sa, në shëfë si është. Po bëj, tha, bëj. Mos e lërpa. Bëra, u zotë, bënami. Edhe është e forta që të vinë. I pasë nga bashartje. Po të vinë dhe ndjekës, kur bën fërkes, të shtojë ndjekësit, kur bën specat skuqur, të shtojë ndjekësit. Kur bën, do me thënë, këtë mundohemi. Sepse duan të... Të bën atë që është më kapshme, më rrezikshme, të jemi të sinqertë, veze skuqur po shijon shumë. Po mirë. Një shije. Shko, ka edhe teknika për shumë veze. Si do që tjetër. Shko, ka, jo, kjo është skuqura që të mund ishte thjesht, po ka një teknik tjetër që nëse do ta bësh pa vaj, e dhujnë brënda, e mbunë me kapak edhe, Nuk kishte ndonjë teknik, te kjo e kishte. Mund të konsumoni pak më. Po, jo, jo, jo. Do të pijemi live. Jo, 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 live. Jo, jo, nuk do ta prish. Ta prish, por jo ta prish. Po, do ta filloj më mirë në fund. Ti e di që unë dua pitet e tua, do ndonjë ditë na duket vetja sikur kemi ngelur shtat zan dhe marrim në telefon të lutem na bëj ca nga ato pitet. Por, gjithsesi, dua ta pyes pak edhe si është kjo puna e postimeve në Instagram, blogut, sepse kanë shumë vajza tani që vepën fitohen para. Është një mënyrë marketingu e mirë, është një vend ku përveç like-ve dhe save-ve të funksionojnë që të konsiderosh atë një profesion. Ishte u marrë se gjeni po që mbledhi vetë. Njerëz nuk ka Hanë se mërë se do rritesh. Do rritem, po. Do që je lodhër me koncertin këto dite dhe e kam të rëndësishme këtë pjesë. Jo, i bën vërtet shumë të mira. Shumë të mira. Më thuaj, ndodhë, të me thënë të funksionon vërtet blogu i ushqimit si që është në botë që tani më... Dhe me sa duket ty në një mënyrë ose në një tjetër, të ka funksionuar sepse i e këthyre edhe në një personaj televiziv, atë që në dit të përdiqme e këthej e thjesht në një gatim për knajsin dhe për postim, tani më për e këthejmë për një imazh publik, për t'i dhënë njerëzve më shumë receta, më shumë gatime dhe më shumë vizualitet për në stënda. Pra vlek? Tani, në momentin që u lash punën, në 16-etor vjetë, dhe po bëj, do me thënë, 11 muaj fix që kam lënë në punën, dhe e lash për t'u marrë me këtë gjë, Kjo do të thotë që... Në jam dhe, kërë ndërë të kukë, po? Edhe e the shumë mirë, unë marketingu në dita bëjë shumë mirë, se kam profesionin tim, edhe është gjë që unë ditë bëjë më mirë. Dhe ku kam më mirë të bëjë marketing edhe produkteve, kam edhe unë sponsorat e mi me cilët bashkëpunoj, që bëjë reklamat mujore, dhe sigurisht që vjen është edhe shpërblimi nga ana tjetër, sepse... Sa kreative duhet t'i është bërnda blogut tënë që njerëzit i mbash gjithmonë të fokusuar, si duhet punuar me postimet, me gjerimet, a duhet t'i është sa më bazike, sa më e thjesht, apo duhet pa tjetër që nga ana vizuale t'a përmirësosh vetën? Shikon, nga ana vizuale, e them gjithmonë, Instagrami nuk do njerëzit, do me thënë, e kapim, jemi në audienca shqiptare. Audienca shqiptare do receta, të thjeshta që t'i bëjnë në shtëpi, fotot shumë të kuruara e trëmbin, sepse nëse është shumë e kuruar, thonë, është e vështirë, nuk e bëj dot. Ndërko që ajo mund t'jetë shumë e thjeshtë, por e ke ngatruar në këtë lloj forme. Dhe Instagram jetën me trende. Në këtë moment, trendin Instagram që e dim që të gjithë janë videot, sepse duke qënë se TikTok u zhvillua, YouTube kanë zirë shorts, Instagram i zori rilsat, Dhe Instagrami tani do video, jo vetëm rilësa se është keshë kuptuar kjo që janë turur të gjithë të bëjmë, do video. Dhe po ta marim, po ta mendojmë, ta mam, logikisht, ti mund të lodhesh ta shikosh ta lexosh atë recetën që mund të jetë ngatruar pavarësisht se unë i shkruaj, si që gatuaj, ashtu dhe i shkruaj, që ta bëjmë më të thjeshtë. Por kur e lexon aty,
unë di kolegët mijat që bëjnë këtë punë dhe kam parë që në foto kanë vendosur disa element nga lartë për ta bërë foton më të bukur, ndërkohë që gatimi mund të jetë mund të ketë diçka tjetër dhe që është e ndryshuar vetëm për arsye të fotos. Ndërsa me atë video, ti e shikon, të zgjat një minutë e gjysmë deri në 3 maksimumi në IGTV, e shikon dhe thua, okay, që ka shumë e thjesht po e bëj. Përmende kolegët e tua blogerët, a keni ju konkurrencë me njëra tjetrën, siç kanë për shkak këto të modës, të fashionit, të muzikës, se kanë njëri tjetrit. Më shumë. Ç'ndodhën se jeni shtuar shumë se sa eksperiencës së përvojës. Po, sepse është një gjë tjetër tek ne që ne kemi recetat. Dhe ne japim receta. Në momentin që ajo receta sot e nxjerron, nesër ma merr një tjetër, nxjerr të njëjtën, e i bën një ndryshim të vogël. I bën një domate në vend të specit. Po pra, unë e them gjithmonë, këtë gjithmonë, nuk ka nevojë të kopjojmë nga njëra tjetra. Nëse unë do ta marr nga Santa, do shkruaj aty që u frymëzova nga Santa, sa po, të recetë nga Santa dhe tentova të bëja unë, shtova diçka nga vetja ime. Po, kjo nuk ekziston këtu sepse është ajo konkurenca që shikon, nuk kam se ti çoj followers. Ndërkohë që nuk është të gjitha i numri aty sepse atë numrin, siç e kam nxjerr edhe kur e nxora dje par dje, unë e di që Fjodora aq ndjekës ka patur edhe aq vazhdon ka, por kur një shikon me 15 dhe pas një muaj shikon që ka shkuar 5-10 dhe ti e di shumë mirë se çfarë pune ka pas një... Kjo është halë më vete dhe unë e di shumë mirë kush janë, ne i dërgojnë, do 10.000 ndjekës me 50 euro, bëje, do t'i kesh, janë fake, do të qëndrojnë aty, nuk do të bëjnë like, ti do t'i kesh aty, thjesht sa për të shtuar si numër. Vetëm të shohin shitjes audiencës. Të paqen tek e fundit, sepse ata që janë ndjekës të rrem, nuk të ngrejnë as audiencë, sepse nuk të shohin, nuk të bëjnë like, nuk ekzistojnë. Të ulin edhe engagement, atë përfshirjen e ndjekësve, ndërkohë që e them, edhe them si ekspert e marketingu, nuk e them si një blogere, që gjithmonë kompanitë, ne kemi bërë dhe bashkë, kam bërë dhe me shumë personazhe të tjerë të njohur, dhe gjëja e parë që u kam kërkuar, që mos të përmend emra, gjëja e parë, të lutem i jepin sites. Mi japin dhe shikoj rritëshin të impressions, jo. Leti lëm pak këto dhe letë flasim për qëra më të rëndësishme si për shumë pitet, pilafje apo byreku. Kush është me preferuar e shqiptarve? Nuk flas vetëm se kam edhe partnere në pilaf, por dhe këto pitet janë me partnere në bashkë, se duke qënë se janë të preferuar atë saj të Ivës. Edhe të mija. Të kryeri të mërë. Këto janë, shiko, këto janë me erëza. Këto janë me erëza. Ushtu edhe një tjetër. Iva në prete regjia bashkë me regjizorin Mandin dhe Lilën. Pite në dorë, pas pak, do t'i shijoj. To, i kam quajtur pite të Ivës nga që ajo i ka shumë qef me erëza, edhe i hedhe dhe kopër, edhe në në gjik, i shtoj edhe qëfa erëze kam, dhe asaj pëlqejnë shumë, dhe pite me erëza ta do sjellësh. Në këtë rast e kemi kuptuar që Ivën në postimet e veta e drejton nepsi vetë, sa e o, unë e kam kuptuar, poston atë që ha. Po në fakt, blogeret në pjesën e ushqimit duhet të diktohen nga shija personale apo nga jo qka të rejsh publikun? Nëse ti si një marketing girl, pra, je një njëri që ke studuar marketingun, duhet të ndjekur trendi, duhet të ndjekur intuita personale, si mund të funksionoj një blog në mënyrën e dur, për qita të vajze që pse jo ka një qef gatimi dhe ndoshta do të duan që të inicialisht të ti. Jo, duhet ndjekur gjithmonë trendi. Trendi dhe është ajo që thash, trendi kërkon video, ne do bëjmë video. Dëshira ime është që unë të gatuaj me superfoods, me ushqime, me produktet e shëndetshme, ashtu dhe si që nisa, mirë po nuk ushqimet e shëndetshme nuk janë për audiencën shqiptare. Për audiencën shqiptare janë pitet, që unë si kur t'i postoj ditë për ditë dhe me recet, ditë për ditë do më shkruaj në të lutem recetën. Po, e postova dje, lexoje dje, do më dhe petullat, ditë për ditë, të njëjtën gjë. Përkohë që recetat janë aty të gjitha prapi kërkojnë, ky është trendi, pilafi. Me pilafin kemi qënë në dhjetor, këtu tek në fund të dhjetorit, tek RTS-ja, prap me Ivën të dyja, dhe unë ja thashë rastësisht që shiko se aji pilafi si e bën ti, del shumë i mirë dhe njerëzit gocat nuk din të agatua sepse më ka shkruajtur. Dhe atë filloj trendi pilafit që... Si të bëjt pilaf? Si bëjt pilafin, fakt?
ta bëjmë si tek ai teatri. Ai muj. Ta zëj unë e di që po ta pyes domethënë ti nuk di të bësh pilafin? Unë di të bëj pilafin tash. Po, ti ke ai pilafi është i imi si e bëj unë o zot mos e hyni asaj pune se nuk di ta bëj dy herë një lloj asnjëherë. Unë jam shto ujë e shto mia. Hedhë rizë, hedhë ujë, pastaj shtoj prapa kuj, pastaj shtoj prapa kuj, të tërë. Unë jam një... Pilafi Fjodorës, do t'aj quajmë. Ta t'ja tregoj recetën, atë s'kemi ko. Një pilafi, recetën e pilafi t'a tregojmë, ta themi shkurtimisht recetën e pilafi, kemi ko, apo jo? Ta shplash ato rizin një herë, që mos t'ketë shumë amidonja. Të më këtë jodhëm të atë. Se ka një seshtë, shplash rizin. Shkurti kemi 3 minuta për pilafin. Po, e skuq. Pastaj shto, një oriz, dy ujë, pej një qikë më shumë ujë, pa akvare po deshe. U mos më të qenë ashtu. Shtoj e zi, po dhe nësi që nuk e ke i den, po se ke i den si bëhen, pra, tani, thot Iva Tico. Kur ka avulluar ujë, thot fike stobën. Vëri dhe një pecet. Vendosi një pecet, ka pakun lartë dhe avullin do të athiti peceta. Gotë, së ka blonder një peceta, besë se këtë një pisheta. Morën veshë dhe qunat, dhe sojë. Si, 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 të gjitha pilafë, do shkëm të bëjmë në restoran dhe më del një super pilaf. E shikoni, gjitha është gjithë, që dorim da një të mendoj të vrasë mundjen se këtë pilafi duhet bërë një me 2 dhe 3 me një pecet të njëmë. Iva, ke filluar gatuan këto kohë në shpi, nuk e di pse e bërë kaq e mirë, do të naftosh në një ditë në familjen të ndetëre. Dale, se s'ka gatuar akoma, mua që m'ka kopshirë. Akoma, gjithë se si, Ida, dhe pak minuta në kanë ngelur, më thonë, nga regjia, për para se të mbyllim emisionin tonë të sotëm, a është e bukur të bësh atë që do dhe atë që të shion? Ti ke bërë pjesë gjithë familjen, ke bërë pjesë djalin tënë, çdo ditë fletë, nxjerr diçka të re, diku pezmatohesh, diku të pëlqen, diku ndihesh mirë. Sa e bukur është të bësh atë që do në profesion? Dhe në rastin tënd, blogeren dhe pikërisht emisionet e gatimit. Nuk ka gjë më të bukur të bësh atë që dëshiron, atë që ke pasion, atë që të pëlqen. Unë e them, e rifem, nuk ka gjë më të bukur. Zërë se nuk punon fare. Do më thënë, mund t'jem shumë e lodhur sot sepse kam vrapuar gjithë ditën, por prapë nuk mund të them sepse nuk është ajo lodhja mendore, lodhja që kep të bësh me shumë njerës të tjerë të cilë do të kërkoj logari. Nërkoj që je për vetën të dhe, okej, unë jam t'iku në punë, por edhe puna është më kreative, shkem gatuajmë, do fillojmë të hënën, edhe është shumë interesant, është dhe emisionit dhe të urojmë shumë sukses, në fakt, si që dhe në suas të gjithve, ne. Besoj që kemi mbritur në fund të emisionit tonë dhe bashkë me Idën dhe një seri tëftuarisht të tjerë që kishim, sigurisht me Idën kemi vetëm një halë që sa më shumë taftojmë, aq më shumë dhe shëndoshemi. Do fillojmë të shohim recetat dhe do fillojmë të gatuem, do përpiqem të bëj pilaf, fjalën e nderit. Do të ndahemi këtu, sot në emisionin e sotshëm kishim të ftuar shumë interesant, kishim Fatos Berishën, i cili na njohum me kuriozitetet që nuk i dinim nga produksioni i serialit Nina, që vjen ditën e diel, mos harroni në orën 20:35 me serinë e parë këtu në ekranin RTS 1HD. Gjithashtu folëm për dekorin e shtëpisë me Santana Çomorën dhe Agisa Gjemala, një arkitekte shumë interesante, e cila në njohëm me trendet, me ngjyrat, me qëfar mund të ndryshojmë në shtëpit tona parë, quar shumë para. O Ida, se është e rëndësishme që dhe gatimin dhe të tjerat ti tja japim njerëzve pa nxjerr shumë nga xhepi jon. Dhe gjithashtu Marisën që na njohum me një festival shumë interesant që do të ndodhë, pritet të ndodhë nga data 23 deri në datën 26 shtator në Rana e Hedhur në Shëngjin, një tjetër rifreskim i energjive të verës që ikën, do të ndezin edhe një herë Ranën e Hedhur. Dhe do të ndahemi këtu së bashku për të lënë sërish takim nesër me një super intervist, me një super tëftuar i cili do tjetë pikërisht kantautori Ermal Metaj që do tjetë në mënyrë ekskluzive për emisionin ditë pas dite. Do të ndahemi pra, takojmë sërish nesër në të njëjtën orë. Deri atëherë, mirupafshim.